Tetori konsiderojët si muaj i arti dhe letërsis. Në këtë muaj kanë lindur dhe shkrymtar të njohur të letërsis Shqipe, si Gjërsh Fisht, Amigjeni dhe Dritëro Agoli. Ky muaj në bibliotekën publike Mitrush Shkoteli të qytetit Pogradezit ka që një mbushur plot me aktivitete që sënojnë afrimin e të rinjve në veçanti me botën e librit. Për këtë qëllim u kryua dhe klubi letrar, i cili përbëhet nga të rinjve të reja që kam pasion ledzimin si dhe kryimin. Afrdita duke për redh krimi të këti klubi. Biblioteka është frekuentuar shumë nga të rinjtë, gjithashtu dhe aktivitetet kanë qënë të shumë ta. Sa kemi kryuar edhe klubin letrar me inisiativën e stapi ton dhe në të shkollave të mesme. Qëlimi i klubit letrar është largimi nga rjetet sociale, promovimi i kryuezve të rinjë dhe nëzitja për ledzim. I anë rreth një zetë nëzënës, por dhe nëzënës të tjerë kanë shprehur të shiren për të bërë pjesë e këti grupi. Mendojmë që grupi të shtohet. Biblioteka e Mitru ka qënë shumë e frekuentuar, sidomos për gjatë sezonit të verës, nga përshuesit vendas dhe ata të huaj, ku më i kërkuarim betet libri klasik. Gjatë sezonit të verës, biblioteka punoj me dy tunet ka qënë gjithë ditën e hapur. Kjo për arsye edhe të pushuezve, gjatë gjithë verës ka patur shumë frekuentues në zënës, të rritur për dhe pushuez të cilët uh, frekuentojnë qytetin tonë në pushimet zënës. Muaj letërsi shprenderim për të gjithë gjishkrimtarët që kanë dënë dhe japin kontribute në literaturën shqiptare.